është e rëndësishme të dini se nga vjen ushqimi që konsumoni. Por a nuk është pa aq e rëndësishme të dini se nga vini informacionet që merrni? Nuk është gjithmonë lehtë të kontrolloni atë që shikoni, lexoni apo dëgjoni. Për këtë shërben arsimimi mediatik. Vizitoni ditët e arsimimit mediatik që do të mbahen nga data 22 tetor deri më 15 nëntor. Përgjigjet dhe informacionet mund t'i gjeni në mediumskapismenos.mk. Ndalo, mendo, kontrollo.